Rruga që zbret në Jazxhias. Kjo zbret në Jazxhias. A do vem t'i bëjmë një vizitë, po shiko që është. Ja. Opa! Boni masë aty dhe ne, po vjen telat. Këto telat këtu morën të gjitha. Jo, morën. Qa të gjitha? Një dera ose shtëpi. Te kjo dhe. Po pa jo, ku boni xhaxhi? Që kone xhaxhit. Jo, jo, ashtu është. Po, po. Po duken ato, duken, u vënë lipse nuk duken ato. Sa vite kanë? Kaq vite demokraci më të bën. Kjo është rruga e gjithë këtij fshati Jazxhias. Gjithë banorët e këtij fshati janë ku janë, kalojnë këtu. Imagjino tani jemi në behar, dhe nuk kalohet. Imagjino ça bëhet në dimër. Ne do vëmë te ambulanca që e godinë e vogël aty që s'ka drita ta vizitojmë dhe atë. Po shikoj si është rruga e gjithë fshatit. Kjo është brenda fshat. Monstruoze ta është të vish deri këtu te rrugët e lagjes Jazxhias, si shkretët si kanë lidhur. Tela. Tim e dëgjuat ju vetët si kone xhaxhit, po këtu ça kohë i bie. Me dhe nuk di, shikojmë lart si është. Ja, kjo është kjo e pasaporta europiane e fshatrave. Ajo darësia e bukur që thatë ju, urdhro rrugët e lagjes.